Malli huj, zbohet I joti. Shtetin tënë zbën me vjellë. Këtheni parët, fitoni shëlbim e shpagim. Korporata Devulli, 62,6 milion euro. Ja ka zhvatur Telekomit Kosovës, që do të thotë se secilit për juve, secilit qytetarët Kosovës ja ka marrë parafërsisht 40 euro. Andaj, unë kërkoj përsëri nga pronari I korporatës Devulli, t'ja kthej me një herë Telekomit Kosovës 62,6 milion euro dhe t'ju kërkoj falje për arbitrazhin e kurdisur.